në salën e bibliotekës së qytetit u mbaj prurimi i librit Mjekër Shqiptar nga Mali i Zi, i autorit Gani Karamanagës. Në libër janë përbledhur emrat të cilët kanë lënë gjurmë në mjekësinë shqiptare si mjek, farmacist dhe stomatolog nga Ulqini, ana e Malit, Kraja, Tivari, Tuzi, Plava, Gucia, Rozhaja, por edhe ato të cilët jetojnë në vende të tjera të rajonit. Ardita Rama i përshëndetit të gjithë pranishmit që ishin prezent në këtë mbrëmje. Mirë mbrëma dhe mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje prurimi të librit më të ri të autorit Gani Karamanaga me titull Mjekët Shqiptar nga Mali i Zi. Po ashtu në këtë mbrëmje për monografi Mjekët Shqiptar nga Mali i Zi folin edhe Dr. Sarije Doko, Dr. Ganimete Hoxha, si dhe drejtoresha e shtëpisë së shëndetit në Ulqin, Sadije Hollaj. Le të ndjekim në pak sekuenca fjalimin e tyre. Jam e nderuar dhe privilegjuar që më shdhan, më shofru mundësia, më dhan kontributin tim për këtë libër. Për librin Mjek Shqiptar nga Mali i Zi. Jam e nderuar që jam sonte me ju edhe para jush. Gjatë leximit të monografisë Mjekët Shqiptar në Mali të Zi, autori primarius dr. Gani Karamanaga i ofron lexuesit biografi të mjekëve, stomatologëve, farmacistëve shqiptar të lindur në Mali të Zi dhe me priardhjen nga Mali i Zi, që jetojnë e punojnë në Mali të Zi dhe jo vetëm këtu, po edhe gjithë me diasporë. Të marrësh mundim të evidentosh punën dhe kontributin e secilit mjek, e secilis mjekë shqiptare nga Mali i Zi, jo vetëm se pasuron historinë e punës dhe veprës tonë ndër vite, por mbi gjitha nderon veprën dhe sakrificën e çdo njerit nga ne. Në fond folje dhe autori i monografisë dr. Gani Karamanaga. Ky libër ose monografi ose leksikon si është sonte mundet më thanë si është vazhdimësia e librit tim të dytë i cili ka pas emrin historiku i shërbimi shëndetësor në Ulqin. Ai libër u botu në vitin 2011 dhe duke biseduar me Hajro Ulqinakun, mikun tem, redaktorin, konsulentin, ai tha, pa duhet mi ba edhe një libër. Edhe unë e vjetë konkurova te fondi për pakica, se mendova me shkru një libër për shërbimin shëndetësor në Ulqin, ma të zjanuar se ai libri i parë në vitin 2011. Por ndodhi fondi nuk më japi mjetet financiare dhe unë normalisht njëri kur humb, paksa i dhnohet, por ndodhi diçka e mirë, diçka e bukur, se lindi ideja duke biseduar me Fajhnikën të bahet një libër monografi e cile do të përfshin të gjithë mjek shqiptar nga Mali i Zi. Organizatorët të kësaj mbrëmje kulturore janë Këshilli Kombëtar i Shqiptarëve në Mali të Zi, Bashkimi i Krijuesve Shqiptar në Mali të Zi dhe Biblioteka e Qytetit.